Ballkani i hapur është vendosur dhe do bëhet. Dhe çdo vit e më shumë do provohet që është gjë e dur dhe Ballkani i hapur do të jetë patjetër hapësira ku të gjithë do vinë, njëri pak më shpejt, tjetri pak më vonë dhe kush vjen më vonë thjesht humbi i humbet kohë vendit dhe popullit vet. Kaq e thjesht është kjo. Ballkani i hapur është interes strategjik dhe është mekanizmi që bën procesin e Berlinit. Për ta mbyllur i thash presidentes dhe këtë. Për një projekt të Bashkimit Evropian që realizohet në Shqipëri, ndërtohet një entitet për çdo projekt që quhet Njësia e zbatimit projektit. E pra, Ballkani i hapur është njësia e zbatimit projektit të procesit Berlinit. Kaq e thjeshtë.